Sot në Radio 8, jemi këtu në Klan Arena, do të kemi pas një mbështetje edhe prej The Woolly Corporation, për nga ka dhënë falas, do të edhe shfrytëzime në salës. Kemi lancimin e, do të fundacionit. E mira e fundacionit është që nuk është diçka e re, e cila po fillon prej zero, është ndërtu do të një farë pune rreth fundacionit. Fundacionit do të udhëheqet nga vetë Riadi dhe nga shoku i tij ngushtë Adriani, të cilët janë të pandashëm. Dje i kam taku në zyret të UNICEF-it dhe kum po një pasion, e kum po një energji shumë të mirë, edhe ju kam thënë që nëse vazhdoni me këtë energji, besoj që keni me bëshëm. Pra arsy se një kauz fisnike, si që është kjo e fondacionit të Tim Riad, definitivisht se prek shumë zemra.